Altin Dumani ishte tek ishte në parlament. Po. Dhe pati një lloj kështu nuk e di a ndoqet apo jo. Pati... Një pjesë po, një pjesë po. Një lloj prezantimi të vetes deri diku se e shet nevojshme dhe ai për shkak të e ka për detyrime, e ka për detyrime. Unë jam Altin Dumani, jam ai që nuk kam lidhje politike, nuk komandoj nga X politikan, nga X parti, asgjë tjetër, jam i pavarur që ne kemi kohë që dëgjojmë që Spaku është. Më falni për shprehjen, ja fut kot. Po pse doli dhe tha djeri? Po pra, ai atë do thotë, çfarë do thotë tjetër ai? Sepse ai është i pavarur. Ai është i pavarur. Jo këtu. Ai është i pavarur për sa i përket grupeve politike këtu. Domethënë ai nuk është me Dramën kundër Sali Berishës apo Anas Jeltas, nuk është me Sali Berishën kundër Ilir Metas apo Anas Jeltas, po ai është komplet i varur nga patronët e tij amerikan apo nga ndonjë tjetër. Dhe ai po e formaton shtetin, po të synon ta formatojë shtetin shqiptar sipas interesave të tyre. Domethënë nuk po bën drejtësi. Ka prova më së të qarta që ai nuk bën drejtësi, që ai synon të shpërbej çdo lloj hetimi që në fund fundit mund të shkojë deri atje lart. Qëllimi i tij është të shpërbej, jo të shpërbej, jo të bej, të shpërbej. Dhe sa për dieni, e dini apo se dini, unë para një javë kam bërë një tjetër kallëzim penal të tretin më duket në listë. Altin Dumanit. Por edhe ca të tjerëve. Prapë merresh me Altin Dumanin, mos më. Jo, nuk merrem unë, merret ai. Ai me ty. Jo, ai nuk merret me mua, ai bën veprime që nuk janë të ligjshme. Dhe praktikisht me mos veprimit e tij ai po merr në mbrojtje njerëz të inkriminuar jashtëzakonisht të rrezikshëm. Është pikërisht mos veprimi i tij ai që bëri që 2 muaj rriesht nuk regjistroi procedimin penal atje në Tiranë. Nëse me të vërtet ai është ai personi shumë profesional etj. Dhe shumë i dedikuar ndaj ligjit, ai nuk mund mos e kuptoj që kur ti nuk merr prova që një prokuror është i korruptuar dhe ka bërë veprime të jashtëzakonshme etj. Dhe ti nuk e dënon, ai natyrisht këtu jepet mesazhi që bëni si ti do qefi. Dhe pikërisht këtë mesazh ka bërë Altin Dumani. Bëni si doni qefi, doni të surmoni një lukun, bëni, doni të avithni, grabiteni, kështërën cika. Nuk mund bëse dije i. Pse, si ka mund si tani, a i thot këtë, që thoni ju, dhe ndërkoj që edhe një paku të... del institucioni më i besu në Shqipëri. Jo nuk del e nëzjerin, vin Amerikanët, njeri pastiti thonë, ne duam spakun, kujdes të mbrojmë spakun. Që po thusi këtu e thonë gjithë më? Jo, lere, jo, janë ata ca liberishës që thonë është me i pabesushme. Ka dhe të berishës. Kështu që të shuën këto zera, duhet që veprimet jenë konkrete. Protesta opozitës, lartë farë. Atere, e për të disatën erë do të them, dhe si që thashe dhe radhën e parë, shqiptarët janë në një pikë jashtëzakonisht të rrezikshme, ku iniciativa populore, iniciativa për drejtësi, iniciativa për të bërë shtetë e tjera, ju lien grupeve kriminale. A i Sali Berishës është grup kriminal, a i Ilir Metës është grup kriminal, a i Edramas dhe Larierit janë grupe kriminale. Duhet formohet një grupim politik, shoqëror, social, qytetar, qatë do në juve, që tjetë komplet i shkëputur nga këta. Kujle të zonë këtë ditë?